Rikthehemi te politika, jemi në vështrim zhvillime të ditës, do të bisedojmë me zotin Clarent Ndreca. Zotin Ndreca, mi mbroma, nga takimi i qeverisë në Lezhë, çfarë mund të nënvizojmë, pse ka rëndësi, nëse ka rëndësi ky takim? Besoj që ishte një takim normal, puna është krijuar tashmë traditë nga qeveria shqiptare që bëhet një bilanc i punës së qeverisë, pra punës vitit që shkoi dhe objektiva që ka qeveria për vitin që vjen. Ajo që unë mund previdentoj, le të themi, ishte fakti që përveç takimi që kishte me kabinetin qeveritar, ditën e parë punës kishte edhe një takim me aktorët kryesor të Partisë Socialiste, pra drejtuesit politik të zonave për Kacë dhe me drejtuesit e institucionit të parlamentit, që mund të them që ishte një risi, siç duket është një takim i cili ka për qëllim për të bashkënduar veprimet e institucioneve apo dy pushteteve që është në drejtimin e mazhorancës. Kjo është ajo që nga pikpamja e risisë mund të theksoj në këtë rast. Kaosi në parlament, për sa i takon në klimës politike, kaosi në parlament me sa duket do të vijoj. Rama tha se do të refuzoj çdo dialog me opozitën për sa ko dhuna në parlament nuk ndalet. Është një situatë anormale. Nga pikpamja, të themi, juridike, e ligjeve, ky anormalitet sa mund të vazhdoj, apo nuk është problem? Në jetën politike të vendit. Në pikpamje juridike është e paparashikuar kjo lloj situate, sepse është një gjë që nuk mund parashikohet në një institucion kaq rëndësishëm dhe kaq serioz të bëhen kështu lloj veprimesh as pak serioze nga opozita. Aty është një vend që është tempulli i demokracisë, pra është vendi më i rëndësishëm, institucioni më i rëndësishëm i shtetit shqiptar, është një vend pune ku bëhen ligje, ku bëhen politika dhe nuk mund të degradohet në atë situatë që opozita fatkeqësisht po tenton ta çojë parlamentin e Shqipërisë. Megjithatë, unë them që opozita duhet të reflektojë, duhet të gjejë një instrument të duhur kushtetues që gjithë pretendimet që ka duhet i drejtojë institucionit. Pra duhet di gjejë rrugën të kthehet në institucione dhe të sillet si një opozitë moderne, duke mos i injoruar institucionin, por duke vepruar brenda institucionit. Opozita e funditës është institucionale, pra fakti që janë aty, i është besuar nga qytetarët vota, është besuar për të sillet në mënyrë institucionale, jo në mënyrë rrugëqërore. Të sillet në mënyrë institucionale, thonë ju, në parlament, ku me sa duket është liruar një vend, pritet që dikush tjetër të zorë këtë vend, me sa duket do të jeni ju. A mund ta konfirmoni? Jo, nuk mund ta konfirmoni, sepse është një përgjegjësi e KQZ-s për ta konfirmuar, kështu që për sa kohë nuk kam njoftim nga KQZ, nuk mund ta konfirmoj, po le të presim, besoj që kjo gjë do të sqarohet shumë shpejt. Dhe kjo pritje me sa duket do të shënojë edhe fundin e intervistave tuaja si analist, pasi do të kaloni në bankën e politikanëve, nëse po, suksese, ne ecim më tej.